Opozita e Komunës e Prishtinës vazhdon t'ja numëroj dështimet kryetarit shpendametit dhe kabinetit të tij. Lirak Çelaj, asambles në rrugët e PDK-s, ka kërkuar përgjithësi nga kryetari Ameti për vdekjen e dy fëmijëve në lagjen Kolovic dhe njëkohësisht ka akuzuar komunën për mafit ndërtimit dhe korrupsion. Nuk mjafton vetëm dorëheqja e një zyrtari që të mbyllet kjo çështje. Unë mendoj që kjo duhet ndiqet edhe penalisht, sepse këtu dikush duhet t'ia përgjigjësin. Dy fëmijë kanë vdekur për shkak për fajt të faktorit njeri, kush do të qoftë ai. Prandaj përgjigjësia penale unë edhe me sa di prokuroria ka hap rastin dhe do të merren në këtë punë, po thjesht e kam përkujtuar që nuk përfundon i gjithë procesi me një dorëheqje. Komuna e Prishtinës për Tribuna Channel për mes emailit kanë quajtur shpifja akuzat e opozitës. Ata kanë thënë, nëse dikush ka prova për çfarë do parregullësie në Komunën e Prishtinës, atëherë ato prova duhet të japë në dispozicion prokurorisë. Ata gjithashtu kanë shkruar që në pamundësi të argumenteve politike, opozita po përdor shpifje për të arrestuar blokadën që po bëjnë qytetit duke sabotuar dhe blokuar kuvendin komunal. Çelaj për televizionin ka thënë që denoncimet që ai po i bëjnë janë publike dhe të hapura në media. Këto akuza Çelaj thotë që janë emër të qytetarëve të cilët sipas tij kanë kritikuar punën e Komunës së Prishtinës. Një raste për cilat nuk i them paushall, mund të më kenë gënjur qytetarët, por unë po i them edhe ajo po shihet tek fundit në Prishtinë nuk janë dalë shumë bukuri të tjera dhe unë mendoj që ka bazë mjaftueshme për hetuesinë që të filloj me të hetoj rastet e tilla. I vetmi denoncim është ky publik, domethënë që po flas për këtë punë. Ditë më parë, kuvendi komunal i Komunës së Prishtinës nuk arriti të mbajë mbledhjen e 5, pasi që nuk ishin korum për arsye që opozita nuk pajtoi me pikat e rendit të ditës.